gati të bësh edhe ti ndryshimin tënd. Universiteti Vitrina. Kjo ka ardhur ky proces i globalizimit, domethënë është si një tendencë apo si një rrymë e cila funksionon apo kushtëzohet nga fakti i një zhvillimi ekonomik global, nga fakti i një zhvillimi politik global. Zhvillimi i ekonomisë nuk mund të kuptohet apo zhvillimi i politikës i kufizuar. Ky kondicionohet apo kushtëzohet në faktin që zhvillimi i produkteve apo hapja dhe kërkesa ndaj tregjeve të reja kërkon domosdoshmërisht lëvizjen e kujt? Lëvizjen e politikave apo të kompanive të ndryshme, të organizatave të ndryshme për të gjetur në tregje të ndryshme. Dhe në këto kushte çfarë ndodh? Në këto kushte ndodh që njerëzit apo grupe njerëzit, organizata dhe institucione të përballen me çfarë? Të përballen me grupe të ndryshme kulturore, me grupe të ndryshme njerëzish të cilët manifestojnë sjellje, zakone, gjuhë, mënyra se si ato i zgjidhin marrëveshjet, mosmarrëveshjet, i zgjidhin në forma të ndryshme. Kështu që e kushtëzuar nga ky proces ka lindur kush? Ka lindur pikërisht lënda e komunikimit dhe kulturor. Ne në fakt e bëm edhe me një lloj skeme që komunikimi është një proces shumë i vështirë. Komunikimi është i vështirë sepse do të thotë një shkëmbim informacioni ose shkëmbim mesazhi midis grupeve të ndryshme, midis një individi ose dy individu, jo. Nëse juve do t'i referoni herës që shkojnë, çfarë themi? Komunikimi është një shpërndarje informacioni, është një transmetim i informacioni, por si informacioni, kuptueshmëri. Si mundet ti të shpërndash kuptueshmëri të informacionit ose të mesazheve në momentet kur çfarë? Në momentet kur ti ke përballë individ të cilët flasin një gjuhë tjetër. Çfarë do të funksionojë? Ose si do ta orientosh procesin në mënyrë të tillë që ti të realizosh qëllimin cilin i ke për vetes. Pra ke si detyrë të komunikosh ndërmjet kulturave të ndryshme ose në grupe të cilat i përkasin kulturave të tjera, ndërkohë ke parasysh parimin bazë të procesit të komunikimit, që është shpërndarja e informacionit, dhe çfarë si do ta orientosh realizimin e qëllimit tënd. Atëherë duhet të kemi parasysh disa referenca apo disa veçori të cilat lidhen me faktin, me personat apo me grupe të njerëzve të cilët i ke përballë. Këtu përsërit do ta lidhim me ato elementet kyç të komunikimit, që kush janë? Kemi dhënsin, kemi dhe marsin. Dhe në krahun tjetër kemi marsin. Në qoftë se ne do të shikojmë veçoritë që prezantohen nga kush, nga personat të cilët komunikojnë, këta i përkasin kujt? Një kulture të veçantë. Si? Themi të ndryshme nga kush? A i përkasin një kulture të ndryshme nga kultura e grupeve të njerëzve të cilët kemi përballë. Atëherë, si do të realizohet ajo që kemi thënë ne? Si do të realizohet ajo që themi kuptueshmëria e kujt? E informacionit. Dhe themi dalim tek tema e sotshme, problemet e studimit komunikimit ndërkulturor. Do me thënë, si do ta bëjmë procesin që të funksionojë? Pra, si do të realizojmë ne? Çfarë duhet kemi parasysh, ekstra, në mënyrë të tillë që ky proces të funksionojë? Në mënyrë që ne të realizojmë transmetim të kuptueshmërisë së informacionit. Gjithmonë do të kemi parasysh që do të zbërthejmë disa elementë. Çfarë elementesh? Gjithmonë elementet e kulturës. Çfarë themi? Kemi mënyra të ndryshme të menduarit për të njëjtin problem. A është një veçori? Që kultura të ndryshme, proceset e të menduarit për objekte, për situata, për problematika, si i kanë? I kanë absolutisht të ndryshme. Ne ndryshojmë shumë nga mënyra e të menduarit për institucionin e familjes, apo për institucionin e kujt?
e komunikimit prind-fëmijë me kë? Me kulturën amerikane, apo me kulturën italiane, apo me kulturën greke. A ndryshojmë kulturalisht edhe nga mënyra se si e mendojmë. Pikërisht më thënë këto lloj komunikimi midis kujt, midis fëmijëve brenda institucionit familjesh. Dakor? Pra një veçori më thënë që ka mënyra tradicionale e të menduarit. Pra një është procesi i menduarit. E cila, më thënë çfarë, ndryshon nga kush? Ndryshon nga personat të cilët i kanë vënë apo kanë si objektiv të tyre që të krijojnë një marrëdhënie ndërkulturore apo komunikim ndërkulturalisht me çfarë? Me grupe njerëzish apo dhe me individ, apo dhe me institucione, duhet të mbajmë mend parasysh nuk ndodh komunikimi vetëm midis personave. Në rregull, midis personave ndodh më thënë kur ti vete për arsye çfarë? Për arsye private apo për arsye personale. Komunikimi ndërkulturor ndodh në disa forma. E tham herën që shkoi. Ndodh midis një personave, tjetër ndodh ndërmjet institucioneve, ndodh ndërmjet organizatave, ndodh ndërmjet, më thënë, shteteve të ndryshme. Pra, procesi i komunikimit nuk duhet të ngushtohet ose të kuptohet nga ana juaj, më thënë që hajde, kemi dy persona dhe duhet më thënë të ketë informacion që të funksionojë procesi i komunikimit, duhet të ketë informacion për kulturën ose për personin, çfarë përfaqëson personi që kemi përballë. Në rregull, pra duhet ta mbani mend këtë gjë, që komunikimi ndërkulturor ndodh midis, më thënë ka një diversitet mjaft të madh, ndodh midis personave për arsye personale, për arsye tregtie private, për arsye të turizmit, por ndodh midis institucioneve, ndodh më thënë midis shteteve, ndodh më thënë në rang ndërkombëtar komunikimi më thënë ndërkulturor. Kështu që ky fenomen themi që funksionon pikërisht më thënë në këtë forma. Dhe tham një veçori, më thënë themi që është mënyra tradicionale e të menduarit më thënë të kulturës, mënyra tradicionale, të cilën ne si e zbërthejmë. Ka përsëri më thënë dhe kjo ka veçori e veta, mënyra tradicionale, që çfarë do të thotë, institucione të ndryshme, brenda një kulture, individ të ndryshëm, brenda një kulture, më thënë kanë si prezantojnë momentin e komunikimit, si e prezantojnë në forma të ndryshme, të realizuara këto, çfarë thamë neve? Nga variablat social dhe variablat psikologjik. E thamë në lëndën e komunikimit, pra janë variablat psikologjik dhe janë dhe variablat social. Që çfarë do të thotë më thënë janë variablat psikologjik? Që gjithë backgroundi, gjithë ato forcat, tensionet që ekzistojnë brenda një individi, forcat pozitive dhe negative, kondicionojnë dhe kushtëzojnë mënyrën se si ai ose ajo, apo qoftë institucione dhe organizatat, do të artikulojnë mënyrën e të folurit, mënyrën se si do të transmetojnë atë informacion, mënyrën se si ata do të transmetojnë mesazhin cilin ata duan të japin. Tjetër, kemi dhe backgroundin apo atë që themi variablat social, që çdo individ, çdo kulturë, çdo institucion përfaqëson çfarë? Përfaqëson histori. Pra ka një lloj historie brenda vetes, histori të cilën ai e krijon nga kush? E krijon nga familja, e krijon nga ambienti i lagjes, e krijon nga qyteti apo fshati ku është rritur, e krijon nga shteti ku ai ka lëvizur, e krijon nga trajnimet e ndryshme dhe eksperiencat e ndryshme të cilat ai ka marrë gjatë jetës. Pra, kemi një kompleksitet faktorësh që ndikojnë pikërisht këtë proces të komunikimit. Mirë po, këtë proces komunikimi e kemi si të dhënë, si e kemi dhe të marrësi. Si do ta funksionojnë ta lidhin ne që të kemi përputhshmëri nëpërmjet kanalit komunikimit, kodimit dhe dekodimit, por, më thënë çfarë, kjo do të funksionojë duke marrë parasysh pikërisht më thënë këto elemente, variablat psikologjik dhe variablat social. Lëvizet? Mirë, një element ose një karakteristik mjaft e rëndësishme në shoqërinë e sotshme është fakti, që ne ndodhemi përballë fenomenit të multikulturalizmit, i cili
Pse ka një fenomen të tillë në shoqërinë apo do të thosha në botë? Në çdo vend, në çdo shoqëri